Në këtë pjesë të programit do të flasim për një temë shumë interesante. Vetëm 3 vite më parë pati shumë teori konspirative që lidheshin me vaksinat kundër COVID-19. Pastaj shumë paralajmërime që po bëhen për luftrat që mund të ndodhin në Europë. Sigurisht ka dhe një tjetër teori se çfarë do të ndodhë me rendin e ri në botë. Dhe nga ana tjetër ka një tjetër teori konspirative sapo u bë implantimi i çipit të parë në tru, të gjithë njerëzit filluan të mendojnë që kjo nuk është në shërbim të shëndetit njerëzor, por është për të manipuluar ose për të lexuar mendjen e njerëzve. Sa dhe pse u besojmë teorive konspirative, do të ndjekim një insert dhe më pas me të ftuarit në studio dhe përmes lidhjeve direkte. Rikthehemi në studio për të nisur diskutimin mbi një çështje që në fakt hap shumë shtigje. Së pari ju prezantoj, kam kënaqësinë të prezantoj me Neki Kaloshi, teolog. Mirë se vini në Jetë Shqiptare. Mirë se erdhët. Faleminderit. Faleminderit. Elira Devolli, sociologe. Faleminderit. Dhe Marin Meksi, mason. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Kohëve të fundit jemi ndeshur me shumë zhvillime, zhvillime dramatike siç ka qenë pandemia, sëmundjet e ndryshme, pastaj dalja e vaksinave, të cilat janë konsideruar një progres, por edhe janë anatemuar. Por nga ana tjetër edhe zhvillime teknologjike që ca i konsiderojnë si një hof të zhvillimit të njerëzimit, por nga ana tjetër shikohet edhe pjesa e errët e zhvillimit të tyre. Ktu pastaj hyn në lojë edhe teoritë konspirative, zoti Meksi, nuk e di sa qëndron një teori konspiracioni në raport me një të vërtetë. Sa duhet ta vlerësojmë, ta marrim në konsiderat? Teoria konspiracionit lidhet ngusht me disa element përbërës që e formëzojnë atë. Është një veprimtari e kryer nga një grup, nga një grupim njerëzish në mënyrë okulte, në mënyrë të fshetë dhe të paligjshme, të jashtëligjshme. Padyshim, këto janë elementet që përbëjnë një teori konspiracioni. Ka dy teorit më të njohura dhe më të mëdha të njohura, atë që e njohin dhe e kategorizojnë si patologji, e cila lidhet ngusht me pasigurin, lidhet ngusht me nivelin e ullët të inteligjencës, me nivelin e ullët të një shoqërie të caktuar, pavarësisht që ajo është mbar kulturale, është pankulturale, lidhet deri me makiavelizmin në koncept, është dhe teoria tjetër pasaj e cila nuk e quan patologji, e cila quan një kohezion grupor dhe deri në një, po them, paragjykim kognitiv. Kështu që të dy ato e lidhin ngusht me pasigurinë e qenies njerëzore. Natyrisht, ka ekziston konspiracioni në mbar botën, ekziston konspiracioni që lidhet ngusht me atë të cilët njerëzit nuk i japin dot shpjegim dhe nuk gjejnë prova dhe në momentin që nuk gjejnë prova, ajo përbën provë pikërisht për atë të vërtetë që ata besojnë. Dhe normalisht në mbar botën padyshim ka, nuk mund të mohohet grupimet të caktuara që kanë qëllime të caktuara, por më tepër është egzagjerim, më tepër është e pashpjegueshmja, e shpjegueshmja, e padukshmja, e dukshme. Interesant, me gjitha të zonja Devolli, ju si e shihni këtë dëshirën që edhe kur ekziston fakti, ne duam të shojmë përtej asaj duke dhënë se cili qasjen e vetë nga ajo çfarë beson, por edhe ndikimi që ka pastaj, sepse mjafton të publikohet diku dhe ndikimi në masë është shumë i madh dhe i menjëhershëm. Pse mendoni? Shikam, teoritë konspirative janë të mirë strukturuara, sipas mendimit tim, janë të mirë strukturuara në një sër hipotezash, të cilat argumentojnë faktet që ndodhin te jetën e përditshme. Por ti shohësh, në momentin që dalin dhe marrin jetë teoritë konspirative, janë në momente kur shoqëria është në krizë, është në frustrim, pra ka problematika. Pastaj, vetë natyra njerëzore, vetë të qenurit human, i ka mendimet konspirative. Vetë njeriu është i lidhur me konspiracionin, mendoj. Edhe për një çështje të thjeshtë, ndryshe ajo hija e dyshimit të njëjtë. Hija e dyshimit, por edhe për edhe për një çështje të thjeshtë në komunitet, lindin mendime të konspirative. Për shembull, njeriu e fut veten në kurs her pas here, edhe në psikologji. Fillon dhe mendon rreth një çështje të caktuar që nuk i jep zgjidhje. Pra, fillon ndodhi ky debati, po sepse mund të ketë shkuar, të ketë bërë këtë, dhe pastaj mbetet në konspiracion për gjëra të cilat nuk i fakton. Jeta është e thjeshtë. Qenës humane i pëlqen që ta ndërlikoj, mendoj.
Ju toni që ideja është e thjeshtë edhe kur ka pandemi, edhe kur ka krizë, edhe kur ka zhvillime të hofshme. Jo, vaksina është një realitet dhe ne duam ta komplikojmë duke thënë që në vaksinën kundër Covidit për shembull ka. Ajo filloi që me 5G, u tha që Covidi filloi prej instalimeve të antenave 5G, edhe kjo ishte një teori konspirative. Po, që su bazuan dhe nuk po konfirmuan nga shkenca. Ishte një, pra, që virusi doli nga një laborator në Kinë. Pastaj, po. Nga një tjetër teori konspirative që nuk... Në Kinë, pastaj filloi çështja e vaksinave, të gjitha historitë e rëndësishme, historitë e mëdhaja, apo ngjarjet e mëdhaja, kanë teori konspirative, si kurse u tha që nga ulja në hën e njeriut në hën, apo kemi teorit konspirative që toka nuk është rrumbullakët, por është e shesht, të gjitha kanë nga një teori konspirative, por pastaj unë mendoj që janë të mirë argumentuara, kanë një koherencë, por jo se janë të vërteta. Që janë vërteta. Zoti Kaloshi, nuk e di si shikoni ju të gjitha këto qasje në këndvështrimin tuaj. Normal në këndvështrimin e besimit, që do të thosha unë, të besimit në një Zot, po, që është krijuesi i gjithçkaje dhe i përsosur në krijimin e tij, ku në i gjithë ky univers funksionon në harmoni të plot, i gjithë ky univers, po, duke përfshi dhe ne si krijesë njerëzore që na ka kriju të përsosur, pjesë e përsosmërisë tonë është që ne si krijesa njerëzore kemi ambicie pafund. Mm-hmm. Dhe një ndër ambicie dhe tundimet më të mëdhaja që ka njeriu në këtë botë është pushteti. Është që të ketë pushtet mbi të tjerë. Qartë, e kuptueshme. Dhe kjo lloj, kjo është thujse ajo dëshira më e madhe në këtë botë, që thujse për pushtetin, njeriu në këtë botë thujse ka sakrifikuar gjithçka. Mm-hmm. Tani, kjo është në parim. Po. Tendenca për të panjohurën, për të fshehtën, se në përgjithësi teoritë konspirative lidhen me të fshehtën. Po, po. Dhe kur flasin për të panjohurën, për të fshehtën, gjithmonë është tunduese. Mm. Dhe njeriu në brendinë e tij e ka kët, po themi, këtë qasjen që të marr vesh se çka ndodh për të asaj që ai nuk e di. Po, për të asaj që shihet ose që dihet. Në këtë këndvështrim normal edhe teoritë konspirative po thuj se kanë shku në harmoni edhe me zhvillimi njërzor. Që do të thot? Duke qënë se ne jemi sot, po themi, në epokën e globalizmit, mm-hmm, ku i gjithë bota është bërë sa, si një fshat ose një lagje, shka ndodhë? Ka ndodhë ajo që ne, tani njërzit, po themi, kanë qasje tek ledzimi, kanë qasje tek të gjitha thuj se njëriju, sot, për shemu, për para kanë vdek gjenerata, s'kanë pas ndëgju fare për këtë lloj koncepti. Fare. Sepse kanë qenë të izolume në vende të caktume, kanë qenë të izolume në kohë, por ajo që është, mendoj, thelpsore, a ka grupe që organizohen në fshetësi, që bëjnë veprime të jashtëligjshme. Kjo është po, që duhet të kjo pyetje, le të qendrojmë te kjo pyetje. Po, kjo duhet trajtuar, kjo duhet trajtuar dhe mendoj. Po në fakt intrigon kjo, ishte sa po tha. Kjo duhet trajtuar realisht nga institucione përkatëse, po jo të futet të merri në publik dhe në popull se gjithçka ne na kontrollon. Kjo po, është një po ja ta pyesim pak zotin Meksi. Kjo lloj ndjesie që krijon një dëgjoj, këtu gjithçka e kontrollon dikush prej njerëzve. Pa ka një dorë zoti Meksi që kontrollon po të gjithën dhe këtë do të thotë, nuk ka njerëz dhe nuk ka grup njerëzish. Pa? Dhe nuk mund të ekzistojë që të kontrollojë gjithçka në këtë botë, sepse njeriu në krijim është i kufizuar, i mangët, i përkohshëm dhe nuk mundet kontrollojë gjithçka. Gjithmonë do ngele kontroll, po themi, izoluar. E izoluar, kështu thot këndvështrimi i fes. Ndërkohë, zoti Meksi, si e shihni ju? A ka një dorë që orkestron të gjithën këtë? Në fakt është një teori e njohur si perceptimi i modelit iluziv, i cili është ai që thash, domethënë, paragjykimi kognitiv, që lidhet ngushtë me atë çka njeriu do të besojë. Po. Padyshim që njerëzit besojnë që ka. Mm-hmm. Sepse është Deus ex machina. Po. Domethënë komplet. Zoti zbret me makinë. Pikërisht, domethënë, ky është koncepti dhe gjithmonë dhe atë që tha po them, zotria lidhet ngushtë me sjelljen e të paqëndësishmes në të qëndësishme. Po. Sjelljen e po them logjikës absolute, që është besimi, duke e sjell në tokë, duke e veshur atë në figurën e një personi apo një grupi të vogël personash.
Sigurisht, qëllimi i të gjithë pushteteve që kanë kaluar, duke kaluar që në monarkit, perandorit, oligarkit, teokracit, etj., gjithë sistemet, deri në principin e nazizmit, deri në komunizmit, deri fashizmi, kjo ka qenë e gjithmonë koncepti për të krijuar, për të mbajtur pushtetin në dorë të një personi apo një grupi shumë të vogël personash, për të sunduar këtë planet. Padyshim, mund besoj që në emër konkret nuk mund të them, nuk besoj se ka, por ekzistojnë tentativa të grupimeve të caktuara për të pasur sa më shumë pushtet. Pra, për monopolizim të pushtetit, nuk bëhet fjalë për pushtet absolut, sepse gjithmonë ke veprim dhe kundër veprim, gjithmonë ke përgjigje dhe kundër përgjigje, ndaj është një luftë e brëndshme dhe e përjetshme dhe nga ershme. Nga kush, vijnë këto tentativa, zoti Meksik? Këto... Kujt i intereson edhe kush janë? Çfarë pushteti kanë? Unë di të them që ka grupime pa fund, grupime pa fund që tentojnë, sepse është vetë në qenje njerëzore dëshira për të qenë i pari, për të dalë i pari, për të pasur pushtetin absolut, për të pasur sa më shumë pushtet, por gjithmonë unë di të them që në një krah është besimi dhe është feja që bën një punë shumë të mirë. Në krahun tjetër është janë pushtetet të cilët bëjnë një, do me thënë pushtetet që janë qeverit aktuale, institucionet, lizbatuse që bëjnë një, ka një rol shumë të rëndësishëm. Urdhri ynë në të cilin unë aderoj në kohrat më të vështira, sepse ju e dini që kohët më të vështira kanë prodhuar njerëz të mëdhenj, kohët vështira prodhojnë njerëz të mëdhenj. Dhe padyshim, baraspesh e të keqes ka qëndruar gjithmonë në kohët më të vështira dhe urdhri dhe masakrë. Me qëse e përmendë të pra, tek urdhri juaj, ku qëndron për balë gjithës kësaj, pra thamë fenë, thamë politikën? Në periudat të vështira, jo tashmë, jo tashmë. Në periudat më të vështira, tashmë masoneria ka një tjetër funksion, ka funksion po them duke filluar që në pjesën e një aktiviteti kultural, artistik, shkencor, charity, do të thotë të gjitha këto, ndaj në kohët më të vështira, kur pushtetet totalitare kanë qenë kundra humanizmit, atëre baraspesha e të mirës ndaj të keqes, do të thënë ka vepruar në këtë mënyrë. Dhe dashnohet sepse po flitet zoti Meksin lidhje me luftrat që po paralajmërohen se do të ndodhin, nisi me Ukrainën, lindje mesme, rreziqe që mund të vinë edhe më afër nesh. Ajo që dëgjohet dhe që lexohet ka dy kampe mendimesh. Do të ketë një rend të ri që do të ketë një shtet apo një politikë e caktuar që do dominoj, edhe një tjetër që mbetet pak te kjo pjesa okulte e errët, që kush është kjo fuqia që do rendin, ose të jeti pari? Të thetë të drejtën, unë e dyshoj konspiracionin në të pjesë, sepse unë besoj të zbatimi ligjit, unë besoj ke struktura të ndërtuar, asë që është struktura euroatlantike, dhe cita unë besoj që asnjë nga palët dhe asnjë nga kampet më tepër është një, do me thënë, po e quaj një luftë ftohtë, më tepër po e quaj si një lloj propagande, më tepër e quaj si një luftë muskujsh, se sa një realitet. Unë e quaj gjithçka në prizmin utopik, se sa në realizimin, pra, nuk mendoni se është diçka në sfond, nuk mendoj. Strategi. Sigurisht që nëse flasim për pjesën e, po flasë lindjes së mesme, apo flasim për pjesën e Ukrainës, etj., ato janë gjëra të qindra viteve, të cilat vazhdojnë dhe do të vazhdojnë dhe shpresojnë që të mbyllen një ditë, por apo ashtu dhe rasti i Palestinës me Izraelin janë të luftra të rënjosura thellë, të cilat nuk mendoj se përshkallëzojnë. Po cili është ndrimi juaj si përfaqësues i urdhrit të masonëve që përmendët pak më herët ndaj teorive konspirative? Masoneria në sa i përket teorive konspirative që janë hedhur, sepse ju e dini që siç thash, makina e propagandës gjithmonë ka qenë në duar të pushteteve dhe pushtetet totalitare kanë pasur armikun e tyre më të madh, kanë pasur masonerin dhe përjedhoi kanë hedhur një vello të zezë mbi këtë urdhër, padyshim masoneria i ka kundërshtuar me gjithë forcën e saj. Ndërkohë, sa i përket teorive të tjera konspirative, unë jam skeptik, por pa përjashtuar sigurisht grupime të caktuar të cilët kanë synime për të monopolizuar pushtete, ekonomi, ka teori konspirative për masonerinë, keni dëgjuar, jeni përballur? Patjetër, gjithmonë çfarë është që dëgjoni më shpesh dhe që është e pavërtetë? Ajo çka gjithmonë është anatemuar nga pjesa jonë, sepse është edhe përfaqësuesi i fesë, domethënë, është menduar shpeshherë dhe jetë shhedhur një dritë e errët lidhur duke konsideruar masonerinë si një besim, madje si një besim i cili ka qenë
kundra hyut krijuesit, por e lidhur me pjesën e errët, me pjesën e zezë të besimit. Ka lidhje me okultin masonëria, sepse krijohet. Patjetër, me okultin ka pasur lidhje me okultin në kohë të vështira, sepse ti mund të funksionojë vetëm në mënyrë të fshehtë okulte kur përballë kishe pushtet. Sot jo, masonëria është e hapur në gjithë botën, masonëria ka selitë e tyre etj. Dhe për të theksuar është që masonëria nuk është fe, nuk ka lidhje me fe, është urdhër. Nuk ka lidhje me fen, madje shpeshherë kemi pasur probleme me shumë besimtar, kryesisht të besimit musliman, të cilët kanë menduar se ne jemi fe dhe ne nuk kemi fe. Pjesë e masonerisë janë të gjithë besime. Zotë Meksi që funksionon paralelisht me pushtetet. Jo. Jo. Pra se s'është as feja, pra nuk është as ka fe, as ka politikë. Ne besojmë, unë kam besimin tim për kacin tim e fetare. Qartë. Vllai i mason ka përkatësinë e tij fetare. Ne të dy besojmë në diçka më të madhe se veten tonë. Nuk keni fe, nuk keni pushtet, jeni diçka ndërmjet. Jeni urdhër. Urdhër. Është qartë. Që veproni mbi bazën e rregullave tuaja edhe patjetër me rregullat e humanizmit. Zoti Kaloshi, do doja të fusja pak edhe juve në caurat të trazuara. Realisht sipas po themi të gjitha tyre studiosëve, ata që janë kundërvuar në përgjithësi masonerisë si koncept, ka qenë po themi kisha katolike. Dhe që e ka pas ndalume repsisht që besimtarët. Për çfarë arsye? Tashi, pikrisht për dysa nga arsye që e përmendi dhe parëmërsh ku tha, urdhë një është më i madhë se gjithë këta. Me i fjallë, gjitha këto që po thëmë, një është më i madhë. Më lartë se sa. Për te gjitha këtyre, që ndronë bi, pra ajo natyra superioriteti që është bi gjithë shka, dhe ky urdhër si pas, po themi, historisë, mendohet që datohet që në kohën e, ne i themi Sulejmanit ose Solomonit. Po, bëhet fjalë, njihet fetarisht që profeti Sulejman ka qenë profeti më i pushtetshëm. Në këtë botë që ja ka pas këtë pushtet, ja ka pas dhënë krijuesi i gjithësisë. Pra Zoti i gjithësisë ja ka pas dhënë këtë pushtet i cili ka pas pushtet madje edhe mbi gjallësat e tjera, jo vetëm mbi njerëzit. Madje për te. E kemi fjalën për entitetet që pretendohet se jetojnë në dimensione paralele. Po pra, edhe për te, pra thash, për te njeriu, ka pas arrit të komunikojë dhe me shpendët, ka pas komunikim real dhe ishin në nurat e tij. Gjithashtu edhe ata që ne themi qenjet e padukshme si janë krijuara xhinët. Edhe çfarë urdhëroheshin pra si njerëzit? Çfarë dërgojnë nga ky pushtet? Dhe me rënë dhe ky që ishte më i pushtetshmi, pra në këtë vëzhgim islam që ka qenë Sulejmani, përmendet me detaje në Kur'anin famlart, përmendet dhe momenti që ky po themi ndroi jetë. Ky kur ka ndroi jetë mbi një shkop. Shkop. Duke parë ndërtimin e asaj që i thon, ndërtimin e pallatit, po themi madhështor që se s'kishte përfundu në ndërtim të tij punonin dhe krijesat e tjera jo njerëzit, po. Dhe ky kishte ndroi jetë mbi shkop, më i pushtetshëm i botës, mbi shkop. Por ata e shikonin akoma se është gjallë në pozicionin në këmbë. Dhe përmendet detaj shumë në Kur'an, thotë dhe ato vazhduan derisa përfundoi, duke përfunduar godina më madhështore e kohrave që kanë njohë, në të njëjtën kohë punonin krimba tek shkopi për ta mbretur shkopin. Dhe sikur thotë ata që punonin si kur të kishin djeni të kjo krimbi i vogël që përja rënote shkopin, pra se ka vdek para kohë, nuk do të akshin përfundu godinën. Pra kjo më i pushtetshmi në të njëtën kohë, ishte po kashi dobët, sa që, dhe të gjitha ta që ndërtur me arkitekt, duke rënë shkopi, kjo urzu dhe ata morvesh të përdek. Ate e kuptuan, e qartë. Kjo është, pra, sa do që qoftë urdër, ku do të themë, sa do prania e ceka që në fillim. Normal që janë, po themi, të kufizuar dhe tendenca e superioritetin bi njerëzit, është vetëm në përmjet komunikimit, jo në përmjet mekanizmat të fshetë. Dhe marvesh që nuk dhjetë se që ka ndodhë. E kuptoj. Që dikur ka që në fshetë, ani nuk është, tha Zoti Meksi. Ndërkohë, Zonja Devolli, si e shihni rrezikshmërinë që ka fakti që njerëzit janë të prirur të besojnë jo tek shkenca, jo tek fakti, jo tek e vërteta, apo tek teoritë konspirative. Çfarë rreziku ka? Si në rastin e Covidit, u përhap lajmi dhe njerëzit refuzonin të bënin vaksinën dhe rrezikonin të kishte viktima. Atëherë, unë dua ta vazhdoj aty ku e la Zoti Kaloshi pak, që tha tek pjesa e shkopit, që ata e vazhduan punën. Po. Sepse nuk e dinin që kishte ndruar jetë.
Pra, vetë njerëzimi tregon që ka nevojë të ketë dikë që ta mbikëqyri dhe ta udhëzoj. Po. Qoftë me ligje, qoftë me forcën e mbinatyrshme për ata që janë besimtarë. Në kohët më të hershme njerëzit i atribonin çdo gjë perëndive, pastaj Zoti, tashmë shkenca ka dhënë disa shpjegime. Teoritë konspirative, prandaj quhen konspirative, sepse nuk mund të faktohen asnjëherë. Po mund të jenë të rrezikshme. Mund të jenë të rrezikshme. Pastaj çdo kush përqafon atë idenë që e ka brenda vetes. Sepse edhe teoritë konspirative gjejnë vend në brendësinë dhe në unin e njeriu vet. Kështu që çështja pastaj e vaksinave, kjo është Po, e kemi pom në brendin ton. Dhe ajo shka duhet të promovojmë është e mira jon. Ajo shka duhet të kufizojmë është e keqja që e kemi në brendin ton. Pa. Në momentin që kjo e keqe fillon dhe organizohet, merë trajt negative. Me qartë. Dhe pra ne duhen, po themi, ligjët, regullat që të kufizojmë të keqen e brendis ton. Pra pa. Ne, çdo njeri, nuk kemi garanti vetën ton, që jemi të luhatshëm. Për ta mbyllur me një mesazh, zotë Meksi. Dhe një mesazh fundi, zotë Meksi, me idenë që atë qëndrojmë besnik ndaj asaj çfarë na serviret kështu haptazi, apo të kemi gjithmonë edhe një mendje gjithmonë. Sigurisht vetë natyra njerëzore është skeptike dhe kështu ka për të qenë, lind vetë me njeriu me qenie njerëzore, por unë e theksoj fort që gjithmonë besimi në institucione, besimi në shkencë, po pa lënë pas dhe besimin shpirtëror, të gjitha këto komponente shkojnë bashkë në mënyrë të njëtrajshme dhe mbi të gjitha jam shumë i sigurt që gjithmonë e mira mbi zotron dhe triumfon mbi të keqen. I falenderojmë shumë. Mbylli me këtë mesazh. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit edhe për këndvështrimin që sollën mbi këtë çështje që në fakt gjithmonë ngjall diskutimin e debatit. Patjetër, ne do të shkojmë në reklama, kemi një tjetër temë për diskutuar pas pak. Vjoni, qëndroni me Jetë Shqiptare.